jemi të knaqën me punën që përbohet tu, jemi duke punu maksimalisht me këta Dil Mosha, në kalumen e dini edhe vetë, keni pa në përmedia ndryshme se kanë dalë vita shumë të mirë nga kjo shkollë, edhe qysh në vitin 2005, kër është hapë kjo shkollë, fjalimi që këmë dhanë, këmë thanë se nga kjo shkollë kanë me dalë litarë të nivellit evropian, që ka edhe i kemi dhanë veç rezultatet, edhe besoj dhe shpesoj se do të vazhdojmë prapë. Po ka, edhim, është i njoftën për gjithë opinionin kosovar, Milot Rashica, i cili tash mbron gjyrat e Vitezes Hollandës, po ashtu është edhe në U21 të kombëtarës shqiptare, kemi një futbolist që pa të mdanë vitin e kalum dy korek, dhe tash i ka kalu testet në Hajduk Splitit, më thonë kemi lojtarë në Super League, që janë me emna tash, nësa e kumë pa, kove të fundit është duke prezentu vetën shumë mirë, Shkëlqim Pacolli që mbron gjyrat e Ajvalis, po ashtu Drengashi është në klubin futbolistik Gjilani, ka edhe shumë të tjerë edhe në ligën e parë. Personalisht unë jam shumë i kënaqur për arsye se ne kam qenë 50 lojtarë shtrënjerë në Metkurda, ndërsa tash afër 50 vite të tjera punoj me të bashkarisht. Jam shumë i kënaqur edhe kam kënaqësinë që bekuna më marr përvoja domethënë. Po kanë dalë dhe vazhdimisht dalin, 1% domethënë vazhdimisht vazhdojnë luajnë, si në Superliga ashtu edhe në ligën e parë. Edhe ndeshje me këtë punë që bëhet nga trajneri më Metkurda, besoj që edhe në tabë në kam pasë elitar tjerë që kam në vazhdo. Këtu për shkëm punë shumë mirë, pe besion e kemi orë, sepse këtu ka ushtrime shumë atë mira. Kemi kone në Itali, kemi qëndru 4 ditë, kam pasë senë shumë mira, se kanë morë pjesë shumë shtete, që për shumë Gjermania, Suedia, për krejtë, në atë Kosovë se kena morë venin e parë. Po, ushtrimet kanë qenë në arsyja kryesore, puna më e mirë. Po, shumë i knaqëm pasi është puna ajo që nevojitë të temi. Fillim duhet kryim këto grupë moshat, pastaj janë ekipa e parë, shojmë.